Shqiptar, hynte në shekullin e 20, i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej të jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pambarësisë në vitet 1910, 11, 12 e tronditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të Perandorisë Osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanik. Ushtritë e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adveut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike në përkryqje qytetet e Evropës së Shkurdhur. Te zodiani. Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Merrni të gjitha masat për delegatët e krahinave. Nisën për Durrës, Ismail Qemali. Ti duhesh duravitur, more djalë. Këtu ka telegrame për të gjitha krahinat e Shqipërisë. Të jepen me njëherë. Si zëronë, zëtë jam. A dhe të gjokë tu? Ke në dorë lajmin për nisjen e delegatëve? Pa që këm dhe mbarë, more birë. Dhe të bëshë, ja. Ti, zoti Selman, blith njëzit armatosit. Si urdo. Ti, zoti Dhima, nisu për Hima. Si urdo. Sami e fendi. Edhe ti. Thank you.
kështu? Haldupi po të ndjek? Më falni, po kam lajme shumë të mira. Më ndesi Ismail Qemali po mbrin në Durrës. Vërtet? Gjithë vërazien kështu u rrinë mbyllur. Nuk do të rrinë mbyllur, jo. Ja, edhe ne do të qëndisim flamurin për ditën e shënuar. Julum. Mjesë vjeni sa pejti. Po e ma vreu rrugë një fotografe më zgjati këta. Meri tha se po të vinë serbët puna parë që do të bajnë do të djegin këto fotografi. E ju mund i runi ma mirë, kështu më tha. Si e sa li drenisa? Po që me neri. A jeni burra? Po këto janë lufta tonë o burra. Po, bashkja ta. He, menzi do këti drisë të feri. Ku është, mërëzit? Qëtë veko? Fresh, qka i duen resmet i drisë të ferit? Turqit e njojnë dhe pato. Po e kanë pa mirë me i dan të luftës. Këto i duen historisa, Lidrenica. Sidomos tash që do të formojmë shtetin tonë. Atëherë vëllazën, mos u mbasim kohë. Ora e Shqipnis po bie. Në Komitetin e Shpëtimit Kombëtar ishim marrë vesh të bashku të zgjidhim qytetin më të përshtatshëm për ngritjen e flamurit. Tash që veriu i Shqipnis rrezikohet nga ushtritë serbe malezeze, duhet që ky qytet jetë sa më lart dyn. Ismail Qemali na porosit nisim delegatët për Durrës. A jena një menje me te? Ja shto të bërë. Mendojmë që të tërgojmë në emrën e tanë karahinave të Kosovës, isa bëlletinin me trimat e vetë. Ata do t'jenë edhe në mbrojtjen e shtetit të ri shqiptarë. Kurse na do të qëndërim këtu, për me i dalë zotë vendit e për me pengue ushtrit serbe. A ke gja me thanë isa bikë? Shka me thane, o San Brishtina. Asgja ku jemi i tan bive të mi nuk mundet me shpërbly në derin e matë që pëndani në këtë lidhe dytë për Izraelit. Ju falim nërës juve e tan Kosovës. Rov Shqibnia. Në mbetë gjithë jetër vese të dalim e të apresim e t'i puthim dorën hasmit të perandorisë. Mos duhet të urdhërojmë divizionin që kemi mbërthyë në qadere për t'i siguruar qetësinë vlojatit. Mos u nxitoni, general. Në radhë të parë duhen njohur mirë qëllimet e ti. Sa herë që ka zëbëritur në Shqipëri, ai kur nuk ka ardhur për të mirën e perandorisë. Sa klam, pasha. Për të ashtin e nuk e urdhërojmë dot. Edhe konflikti me shqiptarët në mungon. Allah! Nuk jemi në gjendje të bëjmë dot zap një krushtar në autësh. Do të ishte mirë që gjatë gjithë këtyre viteve të kishim mundur ta zbutnim këtë miletë. Duke i mohuar gjithë shka ne me duar tona kemi shtyrë në kryengritit e vazhdushme të cilat në fund fundit e raskapitën për andorin. Mbretërit e Balkanit këte pristin dhe në kërcujen mbi shpin. Ne jemi të mundur, general. Të pak të në të hakmeremi. Mjafton vetëm një fjale juja me të Sarif Bey edhe unë do të bëj një masakr të tilë që të drillet edhe foshë janë djep.
Një hakmarri më shumë nuk është një fitore më shumë, general. Gospod Jakovi ka urdhëruar. Leti. Oh, sa mirë që u gjeta bashkë, zoti mi të serif. Më duket se kam ardhur tamam në kohë. S'po ju kuptoj, gospod e pendi. Nga deti po vjen armiku i perandorisë suaj. Në këtë rast, shikimi ynë bashkohet në një pikë. Urdra ulni, hirësi. Nuk është koha të qëndrojmë unjur, Nuri Bej. Rrugës kur po vija, më kujtua një bisedë që pata me konsulin e Rusisë në verë në manastirë. Për qeshjen e Shqipërisë, më tha, ne duhet merremi vesh me portën e lartë. Pavarësisht nga kontradiktat që kemi. Tani e kuptoj se ky nuk ishte një mendim thjesht personal, por një detyrë që na shtron përpara historia. Mos e nisa keq bisedën, zoti Mytes Arif? Ju jeni bërju i popullit hirësi. Bindin e të të nëzi shkoj pas Ismail Bey Kemalit. Vetëm fjala është e pafuqishme, zoti Mytes Arif. Duhet edhe forca. Letë përpiqemi të dyja palët, dhe atëherë lonjati nderuar do kthehet duar bosh. Se djeta dhe mirë arvana. Zotarit, Luigi Gërakuqi. Misertë. Panderitole. Gëzojmë. Shpen Dragovia. Misertë. Lymë ketë. Misertë. Urdroni. Jam Nuri Efendiu, zëvend si Mytes Arifit ton, që kanë dejnë të presh këllqesin tuaj në zyren e ti. Zoti Mytes Arif, i paska marrë të gjitha masat, për të mbërë në derimit e rastit. E kemi për detyrë të sigurojmë personin tuaj shkëlqyesi. Hirësia e ti dhe Spot Jakovi më dërgoj me ftesë për shkëlqyesin tuaj. Ju faleminderit, zotrin, po sonte të konakun e kam tek Demir Arbana. Ju kërkoj ndjesë, deti ishte i lodhshëm, rruga shumë e gjatë. Këto i vejmë në përdasma Ismail Bey. Po sot që në prunë e lirin ka dasëm gjithë Shqipnia. Të faleminderit, o birë. Po si ka thënë Skënderbeu, lirin nuk ja solla unë. Atë e gjeta në mes tuaj. Urdhnoni, pa që kamën e maro aty unë. Pas të ullë në mbarë, Shqipëria jonë. Hajë. Telegramin tonë e prapër në të gjithë Shqipërin, Ismail Bey. Gjirokastra do t'i një sot delegatët. Kuse i marën, e ka zënë Greku dhe nuk i le delegatë të vinë. Shkodra e rrethuar, ngarkon zotin Luigi Gurakuqi ta përfaqësoj në kuvend. Urime, birim. Edhe Korçën kërkon të Azer Greku. I bëm telegram po përgjigje s'ke marrë akoma. Ndërsa serbët po i afrojnë Durrësit. Ta shtova lodhin dhe ta prisha gëzimin Ismail Bey. Jo, Demir vllah. Ne u kthyem vatan me mendjet mbledhur. Në Bukuresht ne mendonim akoma për autonominë e Shqipërisë. Po kur në Vjenë morën vesh se diplomat të fuqive të mëdha, fatin i më mëdheu tonë e hodhen pazar,
dhe ushtrit e balkanikve po coptojnë troje tona, kuptuam se erdhi qasti vendimtar. Omove si e plot sot, po Shqipërin e humbë. Qërnoni, zotni? Mytesarifi Durrës dhe komandant Sadri Pasha duen të piqen me Ismail Bey Kemalin. Shkërqesia e ti nuk ka djeni për ardhin tuaj. Prisnim të demoni. Ne nuk kemi kohë të tepërt, zotëri. Hirësia e ti dhe Spot Jakovi dëshiron të takohet me shkërqesin e ti Ismail Bey Vlorën. Mirë mbrëma. Aki. Ti do të shokirosh Ismail Beyun? Po. Sa lira dhanë për kapar? Tu kishe kërkuar parat në dorë që në filim, se punë me rezik të kanë saktuar. Ta shpijen kokën me tepsi në Stambol, si kokën e Ali Pasht e Pelenës. E di që këti, po hiq prej këtu se përbes bëjnë e ata. Hajrësës! Që patë e mori bekuar, po unë të folë si vla? E më kujton krytë Ali Pashtës, folë. Ulun i zotrin. Urdhëron e flisni. Kemi dëgjuar shkëlqesi që kohët e fundit keni bërë shumë udhëtime nëpër Evropë. Në Athinë, në Bukuresht, në Londër, në Vjenë, në Budapest, në Triest. Duhet jeni lodhur së tepërmi. Jemi lodhur ca vërtet, po kthehemi të gëzuar se punët e Shqipërisë i kemi vënë në vijë. Na erdhi keq shkëlqesi që vapori austriak ju laq larg nga bregu. Udhëtimi me varkë për moshën tuaj. Gëzohem shumë, mytesari Bey, që pas keni ndjekur udhëtimin ton hap pas hapi. Kjo më le të shpresoj se jeni ndjenit qëllimeve tona. E vetë, efendem. Prandaj s'më takon mua t'i kujtoj një diplomatit shquar si shkëlqesia juaj, që e keqja Shqipërisë nuk i vjen nga Turqia. Pastaj 500 vjet vllazërim nuk bëhen dot hasha në një ditë. Jam 500 vjet hasha, zotëri. Ashtu? Kam frikë se gaboni, zotëri, që nuk ju njoh. Është zoti Gurakuqi, ishtë territori normale së Elbasanit. A, po, zoti Gurakuqi, më kujtohet si jo. Atëhere porta e lartë dhe apëlqimin për hapjen e shkollës suaj. A e shihni pra, zoti Gurakuqi, që ne nuk kemi qenë aq dorë shtrënguar me shqiptartë? Historia flet ndryshe. Të mos shkojmë më largë, por le të kujtojmë motët e lidhjes Prizrenit, kur ju nuk pranuat kërkesën e saj për autonominë e Shqipërisë. Sa më keq, bile, ju prishët dhe coptuat troje tona. Le të vim të hu të kryengritjet tona të fundit, kur ju dërguam memorandumin e kuq të Gërçës dhe atë të Sinjës. Ju as dënjuat të përgjigjeshit. Ne s'mund të rregullonim Shqipërinë duke prishur perandorinë. Kam përshtypjen se ju bëni, sikur nuk e kuptoni, që dhënia e autonomisë sonë do të kishte qenë më mirë edhe për vetë Turqinë. Nejse, nejse, çu bë nuk ç'bëhet dot. Ne kemi ardhur si miq, dhe si miq duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vëllezërit siamez, kurse muret njëri të shtin tjetri. Lere një rahat të smurin atje në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar
e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Jo, këfendem. Ne kërkojmë që ju të mos ta bëni këtë. Kemi udhëzime të prera. Ndryshe, divizioni ynë nuk do të bëjë sehir. Kjo si pas jush do të thotë të mbetemi miq. Ne nuk duam gjak derdhje. A herë mos na pengoni në realizimin e detyrës sonë shenjt. Populli është i papërgatitur, Ismail Bey. Nuk do të kuptoj. Të krishterët asë që dëshirojnë një gjithë tjilë. Të krishterët e Shqipërisë janë për Shqipërinë, kirje Fotaqis. Në qofë se ju kujtojët ishin të krishterët korqarë që vranë dhe spot Fotin, se desht në përçante. Ne nuk po flasim për vrasit dhe kusarët. Unë jam një nga ta, Hirsi. Kam qenë në qetën e Qershistopullit. Flamurin ndurës nuk do të ngrihet. Kjo është e prerë dhe ne këtu nuk do të bëjmë asë një lëshim. Ahere, nuk kemi që bisedojmë tjetër. Ju jeni të prerë. Për ne imi të vendosën në rrugën tonë. Popullin shqiptarë, Sadri Pash, nuk e kërsnon dot një divizion i shpartaluar. Me gjitha te ju falenderoj që erdhët tu e nënderuat, duke në kujtuar se jeni gjallë, e se keni mbetur po ata që keni qenë këtu e 500 vjetë. Natën e mirë. Mos kujtoni se do të mund të na shkullni me një të ngritur të flamurit Ismail Bey. Pas do të na keni tërë jetën. Qëndroni disa ditë në Durrës, shkëlqesi. Kam besim se do të vim më mbar. Konsulli grek më tha se në Athin nuk e kanë harruar vizitën tuaj. As bisedimet me mbretin Jorgo. I thoni ati konsullit tuaj se ushtrit e Jorgos kanë zënë Himanën e po i afrojnë Korçës. Ne kërkojmë që ato të largohen me njën nga tokat tona. Se i lirojmë e improjmë vetë. Ismail Bey, pa vështroni më me gjak këto si gjendin e Shqipërisë. Vendi është i pushtuar. Serbia do kufiri në Shkumbin, Mali Zimba në Shkodën të rrethuar. Ju, as ushtri keni, as shteti nuk e keni formuar. Ndaj, për kraja e mbretit Jorgo është i vetmi shpëtim. Duke e kërkuar kufirin deri në Vjosë. Ky është shpëtimi që i ofrohet Shqipërisë, Hirsi? Unë nuk jam politikan, unë jam njeri i perëndisë. Por, ka gjë e kuptoj. Kundër të gjithëve nuk dilet. Nuk jemi kundër të gjithëve. Ne duam paqë me fqinjit. Ashtu qoftë. Por, politikanët e zgjuar nuk muden. Por para dytë fijave zgjedhin atë më të voglën. Ne nuk do pranojmë asë një të keqe për vendin tonë. Asë të madhe, asë të voglën. Askush nuk ka të drejtë të vendosë për fatin e Shqipërisë, veç popullës shqiptarë. Këtë të adim mirë gjithë. Ta të sejeni njëri përëndisë, shini punë të kishës, për tjera të vendi ka Zotë. Natën e mirë, Hirësi. Natën e mirë. Kod flesh e gjaja, se sëndi Ismail Qemari nuk ka përdal ma. Jorë, zëtë një do të rri këtu. Atere futu mre në të hashi qa buka, të shlodhësht. Mos ki më rakë se jam su të flej për jashtë. Nuk jam kod tjera gji. Pse më shef? Nuk mund të lej vetëm karrocën. Po ti, po patë mi epi kobure se gjithë të dreqen të verë dhe të zi që i vinë këtu në mes natës e i prishin gjumin Ismail Qemalit,
Nuk sile në rotull për të mirë. Preka e. Dursak. Me roje me deg. Mer. Isofsh. Të rrit nera. E zët një ajote. Jak një rotum. Kur betli? Zene si dush. Pëm që një zamë. Në quni e men, po ne u arratisëm nga lufta. Disa shqiptarë të mirë më njohën me Ismail Qemalin, e që prej se koha nuk jam da. A i kje robë të shpisë kënej? Po. Kur i ka prej këtu, kam lënë gru në ranë. Djali do t'jetë bojnja 12 vjeqë. E më thu mu që t'flej. Ti duhet t'flejsh. Se kur shkosh nesë në shpis, do kesh ko me vu gjumë në sy, hiq. O, quni të mirë arbonës. I sërdë. Jena delegat të Tiranës, kryesën e Shijakut. Dumë të akojmë Ismail Qemalin. Ja, po shkoj të lajmëroj. Një tjetër mik. Një tjetër. Si jeni? Mirë, si jeni. A jeni mirë? Një tjetër. Duhet nisëve me njëherë për në vlorë. Çdo ditë e humbur është në dëmin tonë. E armik tanë këtë duan. Që ne të vonohemi e ushtrit e tyre të pushtojnë tërë Shqipërinë. Dhe mirë vla, ti nuk do vishme ne në vlorë. Ismail Bey. E di shdo më thuash. Por duash më shumë këtu. Për të ngritur flamurin në Durrës, pasi ta kemi ngritur ne. Let bëhet, si e dojmë mirë Shqipërisë, Ismail Bey. Po të paktën, mirë me një nga djemë të mitë jetë në këmën time. U tha, u bë. Në këtë arke kemi mbledhur ndihma që ka dhënë populli i Durrësit, i Tiranës, i Kavajës dhe i Krujës për qeverin e re. Këtu brenda keni edhe një listë me emrat e njerëzve. Punë e mençur, Demir Arbana. Zotë Luigi, bashkoni dhe ato të mërkimtarëve dhe ju lutem merrni në dorëzim financën e qeverisë së parë të shqiptarëve. Shkërqësi, kanë arru delegatët dhe duan të akonë me ju. Në rrasë se jeni lodhur, t'ju them për nesër? Jo, po vimi njera. Zoti Pandeli. Urdroni. Ju shkoni në postë dhe lemroni qytetet për mbritin tonë. Të gjithë delegatët të nisin urgjentisht, jo për këtu, për në Vlorë. Njofto dhe i sabuletinin. Pak janë për një qeveri që ngrinë nga e para. Pësa pa iqë? Jo, janë shumë. Si? Shumë se i ka dhënë populli, zoti Demir. Fjala Shqipëri për në shvërdhonë veshët. Duhet marrë fund kjo nocion, që i ka rënjët në djebet e tyre. Kosovën dorë të asmi të isë.
E, po shkojmë sigurim ta në Shqipni, në Sali Drenica. E di, po djemë ta në duhet marin hak, po pulset semër. Haku në më dhe ta marim glonë, asme të kërkon. Gonohemi. Te imroni për Demildi. Asem, Gjemil, ju kërkon Isa. Urnaj. Do të njësën i këtë qast. Ti për ndurës, e ti për mblonë. Nuk duhet vritën e rrugës. Do të takosh Ismail Beon e do i thurë si sa buletini nuk vënon, e të mos ma ketë më rahu. Ti mblonë do të takosh Janin Mingën e do i thush po këto fjalë. Unë jam aty me ata. E zemër të bajraku. Jo vetëm unë, po e tango sova. Ju prif të mara. Tu ja tjetër. Pas kanë marrë vesh mritjen ton para telegramëve. Telegrafa pa tele popullit i qanë haberet ma shpet mërë zëtë një lënë. Ismail Bey, sigur t'i jep një le lëmë kepit, letë shkoj për para në shpi se helbete njerës jemi. Unë harrova fare, tire pak. Si urnën. Zotë një lëmë, Ismail Beu ju kërkon. Urnën i shkëllqesi. Merë kalin e shpendit dhe nisu për para. Nuk më bëjnë kamët, Ismail Beu. Shko. Mali gryen gurin, jo më burin. I thuaj nusës të na bëjt e një byrek të mirë. Shko. Dymbëdhjet vjetë, vetëm shqiptarët njohin brengat tila. Si ke qenë? Me shpijet gjithë mirë jam? Mirë. Nana në pëtej që vjetë. E ka marrë vesh? Baba mirë. Djalit është bërë burë. Së të një afare. Asu. Nisu ti i pari, në rove zakonin.
Ju boft mirë. Pa lene tatën sot, më shejton, pa hes nuk e gjaja. Hes pra se dhe dëftej karrocën. E pëse s'jilë është i kalli më lamë, më zëtë një lënë. Shko mrena se në i mira atu të gjithë këtu. Po shmallë me shpina, haki. Shmallu i herë me grunër, qyqë, se ke vakt për avlinë e për gurët e zakakut. Turim, hajde ke gjyshi o birë. Shkoda. Po Evropi I sot I smil bej. Po t'jemi të bashkuar e një mandje do t'na njo. Aha, se hatë pika jo rospi, jo. Do t'a detyrojmë ne. Do t'a bëjmë vetë Shqipërin. Si Skënderbeu motit. E bërë qoftë, ta gëzojmë dhe ta tashgojmë. Për të gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, lëm. I the nuses për byrekun apo nuk I ke folur akoma? Si shumë nga dalë, po I luan duar. Shkollim foli. Që sot e tutje, do t'i lejma detet e vjetra. Duhet ecim për para, të qytetrohemi. Edhe këto. Po pse? Se ti e njëri Ismail Qemalit, mos e dijon anë. Korçën dhe Gjirokastrën I pushtoi Greku. Kur kaluam Erzenin dëgjuam se serbët zum Bogradecin dhe po rrethojnë nga të dy krahët Elbasanin. Ne duhet nisim më një heroj zoti shtëpisë. Ne kemi pritur 500 vjeti, Smilbej, së bë kem vjeti për I natë. Kiameti mund të bëhet edhe brenda një ore. Zoti Pandeli, urdhroni. Merë dy trima dhe nisu për kavaj. Të lajmërojnë qytete që rrezikojnë nga hasmi, të ngrenë flamurin sa më parë. Që ushtri të huja të gjenë të Shqipërinë të bërë. Si urdhroni, zot. Përpiqju të marrësh vesh lajme për Aqif Pasha Elbasanin. Ne do na gjesh rrugës. Lëm, ti rritë shmallu, të presim lorë. Do t'i kështë ti. Do këthejmë prapë, sa të zemë lorët. Si të dush ti imë sotë, si të urnosh ti. Babë, merë dhe mu me Ismail Qemalin. Do të shifemi shpetë. Së mund të aldejë Ismail Qemalin. Bob!
në gullet tënde. Sa është data sot? 25 në ndo. Mos u shqetësoni, po dalun. Dikush në ka prejnë rrugën, zotni. Do t'jen hajdut, se ata e kanë qef zhurmën. Mle mu se ditë meren vesh me ta. Futu mrena, durin. Si është puna shpenë, Dragobia? Kenë ka këtu një bek, që i thot vetës shqiptar, e nuk do me në lanë t'kalojnë. Kush është ai shqiptar që i ka zënë udhën Ismail Qemalit, e nuk guxon ta tregoj fytyrën? Un jam, më thonë Xhafer Bej Kadena. I kërkojnë ndjes Ismail Beut, por nuk duhet ndes sherr me turqit që të kemë përgjegjësi nesër. Përmes shifliku tim nuk do të kaloni. Ne po shkojmë për në Vlorë, Xhafer Bej. Ku jeton ti, në Shqipëri apo në Turqi? Shqipërinë në Turqinë e kemi, zotëri. E kishim, por nuk do ta kemi më. Këtë akoma nuk e di njeri. Ne këtu njohim sultanin. Ai akoma është qeveri, përderisa ka ligjet dhe ushtritë e tij këto anë, ndaj theurit. Por zotni, e shef apo se shef jemi, gjithë ta burrat armatos. E sapi mund dal shtret. Ju smeqari bën mirë të shoh punën e ju smeqarit. Hej drejt këtij shnet i thush plaçi duket. Hap rrugën, Xhafer Bej. E po nuk e hapa. Çfarë? Do shkreni pushtu në qiftikun tim? A i dini, sinjore, darë për këndeja është garnizoni turk, i cili ka marrë urdhër të arrestoj Ismail Bej Qemalin? Ja përse nuk dua unë të përzim në kësi punësh. A e di ti, more zotëri, përse përshkojmë në Vlorë? Kam dëgjuar. Ke dëgjuar me vesh, por jo me zëmër. Ndryshe nuk do të na prisje me pushk. A e kupton ti se çdo të thotë kjo për ata që nuk na duan? Që shqiptarët po vriten me njëri tjetrin dhe nuk janë në gjendje të ngrenin qeveri të pambarur. Unë s'dua të derdh gjak shqiptari. Por kam urdhër të prerë nga mytesarifi Durrësit që të mos kaloni në tokat e mia. Ndaj, ktheuni me të mirë. Atëherë po kaloj unë i pari. Edhe ti e burdhër qëllojnë. Zotë Luigj. Le të bëhe mund dëshmori pari Shqipërisë pambarur. Por dija ma, ti do t'i e shtrattari pari saj. Karrocën! Në doni ta qoni vërtet Ismail Qemali në Vlorë, më shkoni nga rruga kryesore. Ma tani shkumbinit ju presin trupat e vilajetit Janinës. Hajde, hajde, drejt! Mezi ju arrita. Shtëra në sole. Delegatët e Peqinit erdhen me mua. Kavaja do të angresh sot flamurin. Grekët edhe sërbët po nguten shumë. Përveç kësaj, të gjitha hanet janë ndaluar të bujtin Ismail Qemalin dhe t'indrojnë kuajt. Ka një urdhër arestimi për ju. A e tha një qafir, për nuk e besua. Duhet të ndrojmë rrugët i bie ma nësë detit. Do të lodhemi ca më shumë, po... Lim, ca këto fshatare që do të amprinë. Sjurno. Këto janë gazetat që mundat të mbledh në kavaj. I këndoj më vonë. Evropa po fletë shumë për Shqipërinë. Nisu, oke. A beret mira, po të këshia kemi zët një lim. Do ndrojmë rrugë, nuk do të jemë lushin. Hajtë! Qëndrimi i Francës. Si mund sillet kaq indiferent ndaj lirisë së një populli?
vëndi që ka hartuar kartën e të drejtave të njëri. Në Bukuresht, ambasadori Anglis më dha shpres që do të ndikojnë qeverin e ti në favor Shqipëris. Kurse tani Anglia me Rusin pajtojnë me kërkesën Serbis për një dalje në Adriatik. E pan vetë në Vjenë, se si ambasadorët e fuqive të mëdha, mezi pranuan të dëgjojnë sërin e Shqipërisë. Do të dëgjojnë. Fatet e kombëve të vegjil dalin nga dyrë e tragedive të mëdha. Si atje. Vajje, ku shkon atri? Dino. Mytja se paska në po, në Solano duket. Pas kanë gjakosur kështu o biri në nënës. A ka kaluk nëj? Ismail Gjemali. Ismail vizë që thotë. Që shushatët kështu? Nuste, shko shpejt të gjera u pashtonës. Samari Pjagos, ka dalë me në rështi për Ismail Gjemali. Shpirti në nëstrimi në nësti. Aje, shpendrë gobija. Ma mirë mos ishim pa, qka baba ki e burë? Oh. A vraje na pre, po na kena kënë bashkë i na pështetik njëni tjetëri. Oh. Për që është ma e fështirë se ti ke kënë larkë. Qamët janë mërborët. Piskamat për gratë. Për kullën që atë them. Robë ti kanë prejnë masakrën e Gjilanit. Po djetë. Mosin i Ismail Gjemali. Kusht e ka gjekosër kështu otrim? Kishin thonë prit serbët Ismail Bek. Anët tona i kanë shkretue. Ne i pas ndodhë gje e keqe i sajt, më mirë mos më thuaj se do të në qahet zemrë. Jo, Ismail Bek, jo. Isa që në të fala. Gjalla degun, ka me kenë vlonë ditën e flamurit. Më rovë shobirë, ma gjallorovë e shpirtin. Lym, ti duhet këthesh, do që shkorjerin shpi. Pasaj do t'i dalish për pare sa buletimin, të tjera t'i di vetë, mos të mko. Si urdronë, shkëllqesi.
Do t'i esh në duar të sigur të otrin. Shpeni, do nisëm një se ne gati kem karotin. Hajë të urim që do shkojmë në shpi. Jo, do shkojmë vdo. A që prasë nuk ta ka njëri nge ty, nuk po shkojnë në dasëm. Po ja, urim i të shpendë. Malen mullë. Tjetë në vend tëmë, e në vend tjemë vetëmi. Përgjigjen për çunin me kokën tëmë. Zotni pandeli gjithë pa ullësit që janë bëhe, po i bëhen këti populli. Po të shkruaj ndonjëherë një libër i tillë, Logjaj, fletët e ti do të mbulonin gjithë Shqipërinë. Aj! Kuajtemi se do t'ju duhe, nuk do t'rri këtu. Që është e fjallur bje, nuk të lim vetë. Ma bëj halal Ismail Bek, po kësaj here po t'a kthej fjallu. Është natër bje. Rotull ka njerës që nuk ne e duham të mirën. Më mirën e t'u mbas karoca, se të t'u me ty. Lere karoca, në Kiragji, sa të bëj do t'a paguajmë? Mos e thuj këtë fjallë, zotni paneli. Unë vërtet me karoca u shqej kalamajt, po këte pun nuk e bëj për shpërblim. Qysh të shti ta marrë lumi, po më dhimës? Po kjo së është më karroca ime. Është karroca Ismail Qemalit që po shkon Vlorë për lirin e më mëdheut. Pra ne nuk e braktisë që ta gjeje keqja. T
të lasht në mes të udhës o ati yllë. Mu fut një gosh në zemër se desha të qoj vetë deri në Vlorë. Mos, Gjeradio, ti që tani je në Vlorë. Shpet, Ismail Bey, se natës nuk i dihet, mos e kini merakun tim. Natën i mirë, ati. Nga sot nuk dim gjë. Po, thjeri shtot. Një minut të apysim. Nuk dim gjë. Mosë dhe zëmë Osman. E të shë vend qarë lajë. Dhe në fjerë nuk dim gjë. Që dim? Din ka vaq do gjesh kësht shumë mirë. Se së të që e mori lumi këtë punë. Kuj ke telegramet? Kse rada nuk kam telegramet, zot janë. Pyetën Fjenë dhe Lushnjën pa të zdinë asgjë për Ismail Qemali. Thonë se... E kanë arrestuar? Kështu? Po, zot janë. Po ti e pysonë këta? Jo, zot janë. Ashtu, birë. Që të arrestojnë Ismail Qemalin, duhet të arrestojnë gjithë Shqiprinë. Mendimet e zeza na i dërgojnë armiqtë e vatanit, që duhet të na e prishin gazin e kse dite. Te telegrafati. Shenjat nuk janë të mira. Po si kur të nisim disa njerëz të armatosur të dalin përpara Ismail Qemalit. Pa tjetër. Por në radhë parë duhet jemi gati për çdo të papritur këtu në Vlorë. Në të gjitha pikat kyçe duhet të mbajmë forcat armatosura. Garnizonin Osman nuk duhet ta lëmë të dalë nga gazermat. Ka shkëtira të qamete. Na mundon kjo tokë, i ndjejmë më shumë borgjët që i kemi, moj plake. E po me pleqe me zina, Lodhjaku. Ja, edhe zjarin e ndesë, Ismail Bey. Ky është më i madhi. Se ky do të jetoj më gjatë Shqipëri. Takzoj, takzoj. Deri tani ka qëndruar si burat. E shikon që këtu nuk është fundi botës. Për mezi i Shqipëris. Trimat e rregulluam në fshatarët e tjerë, baba. Edhe kafshat. Mirë, arë, birë, mirë. Ullë shpend. A di këtu të të shpendit? Tani u reatuam të gjithë. Më rea do të ishit në manastirin në Ardenicës, apo në Saraj dhe Kasëmbe e Vrinës. Po edhe ne këtu, me sa na munde, do të knaqim. Këtu në ngrohet edhe trupi dhe shpirti. Faleminderit. Me që jenë nisur ta bësh të lirë Shqipërinë, bere mirë që nderove një kasolle. Këtu duhet të vi më parë liria, apo se kam vrejtë.
Shumë drejt jush. Ja mirë se merët. Da ngrem për të zonë në shpisë. Falenderit. Zor jush. Suar për mirë jush. Zor zë për mirë. Për mirë. Po pse me një kokë? Po a nuk është me këtë shqiponjë flamuri Skënderbeu të të ngrijet në Vlorë? Ja si është. Nuk se mëj. Urdro, baba. Ana qep do të sonë të një si kjo. Se jem do të fa flamur në Vlorë. Si urdron, baba. Baba, ka urdrua mulla i madhi Berati. Letuj. Ka bullu një safir. Bujr me të një bujr. Po që gjelde. Po që bulldum, mulla i Berati. Servet të bëhe Karajajt, do shta e këtë gjuarim. U po që mudhës? Ullu. Me efendi, unë jemi njohur në kongres të manastirit. Për mbron të alfabetin Shqip me gërma turpë. Mirë ne që në solloj detyre në këto anë. Po zotrote, shka futur kësaj fushe në këtë qamet? Vatani e bëhu malë, që bëfsh pasha. Në më dheu, si e thonë sotë. Mos je me delegatët e Beratit, mulla efendi? Delegatët u nisi një ditë më parë. Po unë erdha të piqe me ty e të fjallosën për sëkëldinë e madhe që ka zënë vatanin tonë. E kam fjallën për serbët që murën brem Elbasanin, e për malazes që rëzuan Shkodër. Për mbytet të vatani, Ismail Bey. Kushtë të tha se serbët morën Elbasanin? Nga e të gjove ti që malazes të pushtuan Shkodër? Gjetë mua gjë rrugës që vini nga Elbasani, lafi sigur s'ke një. Nga ana tjetër, Greku ka zënë grykën e Vlorës me pamporët e luftës. Ka prerë kablën e telefoni që në lidhë me Evropën. E nëse s'ka zbritë sot, si thonë, nëse në jesa i e përpina dhe Vlorë. Qamet Ismail Bey, qamet. Mirë vatani, mirë ne. Ma bëj halal që të prura beret këqia për mësë. Kujtojnë se i di e nda herdat në dhe më pranë të ditë keqë. Urdhërin e Janinës për e di. Ngrëve flitë birëm, nuk jam për të këto mopetë. Këthëu të këne në Beratë, siguro kokë. Pastaj ndaqë merë Evropën. Ndaqë këtheu në Stambol, se sultana Hazretleri nuk do të bëjë haram. Që më pandeti, efendi, buracak që të fshehë kokënë, shkujton ti mërë gjak prishur, se do t'i lejnë mes të vudhës Shqiparin dhe Shqiptarët që kanë 500 vjetë që po derdhin gjak. Për këtë dit? Unë për të mirën tënde, Ismail Bey. Kusht e ka tërguar këtu të në këtesh nga Udashenjt? Vatani, vla. Vatani për të së Shqipria. Po fundja, zë të bëjmë asha drëqin. Pa të sjetojmë tos. Mosaroni se sultanin e kemi dhe kalif. Dhe ti, Mosaro, se te e Shqiptarit, është Shqiptaria. Ismail Bey, kam ferik se ke marrë me i rysh këtë punë. Për moshën tonë, ngutit të e për nuk a hi. E shoj që ka soli është e vogële, nuk në mbëndë të tërë. Natën e mirë. Leri qëtonë ata që ikën, Ismail Bey. Ne plejtë dhe të bëjmë mirë që ngutemi. Bëjmë mirë që ecim një qapë me këta të rindë. Ja, unë dua dhe 4 vjetë mbush qindin. Po tani që arrit atë ditë në lirisë, le të vdesë.
Tani, para se të bëjmë adet në sofrës, kam edhe një dëshirë. Nuse, si dhe djalin këtu? Ti që po pak zon vatanin, bëhu kumbardhe në këtë vatër. Këta e gëzofshin Shqipërinë. U bëf të trim si Skënderbeu. Lumë të goja. Askush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit. Hotel Sira, o bim bash. Kërkoj Ismail Bey Vlorën. Unë jam. Kam urdhën nga kryekomandanti Varilleku Tjaninës t'ju arrestoj. E t'ju qoj pran shtabit ushtrisor. Urdhëroni. Ahere, zbato urdhërin, zoti komandant. Të detyrohemi të përdorim forcën, Ismail Bey. Kur arrestuat Abdul Farashirin, nuk ishit kaq sjellshëm. E nuk i morët leje. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Farashirin, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lenë trimet të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin Shqiptarin. A ka Shqiptarën ta borrin tënë? Unë nuk po pyes për atë Arnaut që u është bërë gjaku ujë, po për shqiptarët që kanë besë, shqiptarë birë shqiptari. Unë jam shqiptar. E taj me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtar yt. Mirë se t'vish o birë, e jo vetëm ti. Po të gjithë ata që e ndjenë vetën ende shqiptarë, mirë se të vinë. Kusht me vizë gargesti, do pushkatohet për trahti! Trahti është sot mos shkosh mas Ismail Bey Vlorës, bimba shefendi. Ne e mërë të pati shau, ju urdhëroj, prapsoni! Ismail Bey, juve nuk po më turproni mua, por për andorin, që i keni shërbyer aq vjet dhe ju kanë dëruar si pak të tjerë. Deri se cilit në vend vetë, bim bash efendi. I bëj selam krye komandantit Tjaninës, dhe i thuaj se Shqipëria, edhe po t'i arrestojnë Ismail Qemal, do t'a shpallë më vetësinë e saj. Duan apo s'duan armit tanë. Erdo, Ismail Bey! Erdo! Nuk mund të rishet, do të pa ardhë. Një punë e lënë për gjysën është më keqë se hiqi. Të lumshin këmbët aki. Po nuk më prunë këmbët e mija, Ismail Bey. Po këta trima që e majtën kra, e regullun karrosën e Ismail Qemalit. Janë të dërgumit e Lushnjës, Firit e të Elbasanit. Mirë se erdhët, burra. Elbasani e ngriti flamurin Ismail Bey. Dhe shpalli veten të lirë.
Këj është një zjarit i mas, vlezër. A qithë pashe Elbasani ju dërgon të fale Ismail Bey. Dhe bashkë me trimat e ti, ka dalë për siguruar rrugën tuaj deri në Vlorë. Rrugën e pas kemi të lirë. Veç bashda në në pengoftë. Korsha e pushtuar ka nisur sot Mjel Gramenën me delegatët Ismail Bey. Në mungesë të ti, për të përvajsuar, populli i Korshës ka zgjedhë zotin Pandeli që ndodhet me ju. Burim e birim. Lumër është gati, Ismail Bey. Cili jetë ti more burë, cili jetë, cili jetë, cili jetë ti more burë, cili jetë, cili jetë, cili jetë ti more burë. Shqipëria, cili jetë i more burë, që na vjen nga Shqipëria, që na vjen, që na vjen, që na vjen nga Shqipëria. Selman vëlla, si të ka mire, mire s'me. Dhe imo koka nga Himara. Këzaj, e ti e fendi. Delegatët e Dibrës erdhin që në mëngjes po vendosën të presin këtu. Delegatët e Mirditës. Zoti Hysen Hoxha, delegat me Gjirokastra. Gëzojmë. Jilumshin këmbët, vëlezër. Po nga shamëria, kemi në ilajmë. Kapetan Muharem Rushiti në njoftoj se delegatët me Demo Eminin janë nisur e vinë sonde. Mirë fort. Mislim Pashën, ende në Vlorëkin. E theu qafën për një janin. Garnizoni është në duar tonë. Bukur. Lorën e kemi të siguruar me njerëz të armatosur nga të katrant. Ju lumt. Tani të bëhemi erë e sosim sa më parë në Vlorë. Duava, duava, duava tanget e mia. Duava tanget e mia. Do t'i marë se së shtë punë. Do t'i marë, do t'i Sikur nuk më besohet. Shiko sa njerëz u bën. Sa tjere kanë mandjen e zemrën këtu. Sa e sa tjere janë vrarë gjatë 5 shekove për të arritur këtë ditë. 500 vjet udhë. 500 vjet vetmi. 500 vjet luft. Luft për të ruajtur gjuhën e shpirtin e kombit. Por nuk kom dridhë vetëm duar, mbase e kam nga pleqeria. Ti e më i rrisë në aty. Buka e Shqipërisë dhe kripa jonë, zotyn, tu bëv dita 1000. E gëzofshim Shqipërinë.
peshqish i vajzave të vlorës son. Si t'juen të më bi? Mariko, më thonë. Mariko? Sa herë do të përkujtohet dita i flamurit, do të kujtohet edhe emryt më i bi. Ismail Bey, Ismail Bey Shemali. Po ti ordir. Jam Kosta, shpëndasi i postës. Zot Ismail, udhëroni telegramet. Është gjithë Shqipëria aty. Edhe nga Misiri dhe nga Amerika kanë ardhur për të ruar. Nga kudo? Më rrofsh ordir. Zoti Pandeli, ti ruani mirë, se do na qortoj historia pasaj. Elbasani lajmëron se i sa buletini sa po kaloi shkumbinin. Buri Kosovës kërkon ta bëjmë më njëherë Shqipërinë, e të mos presim. Dhe ne po e bëjmë. Ja ku e kemi sa buletinin edhe Kosovën. Shqipërinë e kemi këtu të gjithë, dhe politikën e saj të paqës, e të fqinësisë së mirë, me cilin do që do t'i tregoj miqësi, e vendosëm. Deri tani, Evropa nuk na i ka dhënë të drejtat tona. Traktati i Shën Stefanit na sakatosi. Mbledhja e Berlinit na qethi shumë vende në favor të shteteve të balkanike. Dhe tani së fundit, ordhirat e Gjavitëve e Turgutëve kujtuan se i shuan shqiptarët. Kosovën dhe Malsinë kull më kull i bombarduan dhe i përvluan. Vranë pleqe plaka, gra dhe fëmi, kështu rënuan me durët e tyre dhe gjakosën pa mëshirë, Shqipërin martire. E kur plasi lufta balkanike, i pam se ku vanë Gjavit e Turgut. Ushtrit e shteteve të Balkanit po i ndjekin pas. Por në këtë rast, ata, duan të balkanikët, duan të coptojnë edhe Shqipërin mes tyre. Fqinjët tanë nuk duhet të gënjen me lakmi. Se shqiptari se duron në robërin, historie shekove të kaluar e dëshmon këtë të vërtet. Ky trual është abdeu ynë. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit ton sovran. Zotë një Luiz, ju lutem, këndojni vendimin dhe të vëmë se cili firmë. Në Vlonë, më 28 të vjeshtës e tretë, 1912. Pas fjalëve që tha Zoti Kryetar Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vehte, e lirë dhe e mosvarme.
urdhërojmë, zotë Kaqori. Vëllezër e motra, ditë e mi, do t'ju rëfej një të fshet. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më falin. E ruanja në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atregonja juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin vallë të ngrinin flamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni, zhbëri 28-a, zhbëri 30-a. Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Ky vëllezër shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë! Hyni. Zoti Kryeministër, në qytet po vjen i sa boletini. Flamurin? Si urdhëron. Lumë dorë, Ismail Qemali.
mirë se na erdhe is, qofsh ka më mbar. E pasim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.